Me rastin e 8 prillit, ditës ndërkombëtare të Romëve, kryebashkiaku i Korçës Sotiraq Filo bëri një vizitë në kopshtin Rom, aty ku Qendra e Artit dhe Kulturës ka shfaqur një teatr me kukulla për të argëtuar dhe kënaqur fëmijët. Filo, ndërsa ka uruar të gjithë komunitetin Rom në këtë fest mjaft të rëndësishme për ta, ka bërë të njohur edhe disa nga sektorët që bashkia është duke punuar në mbështetje të këtij komuniteti. Jam shumë i kënaqur që si bashki kemi mundur të realizojmë disa projekte që kanë synuar pikërisht adresimin e problematikave të këtij komuniteti, duke filluar nga përkraja apo nxitja e familjeve të këtij komuniteti për të arsimuar fëmijët e tyre. Kemi ofruar kite shkollore, i kemi përfshirë, i kemi bërë pjesë e kampeve verore, kemi ofruar gjithashtu vakte ushqimore tek shkolla Naim Frashi pikërisht për të nxitur pjesëmarrjen aktive të këtyre fëmijëve në procesin mësimor. Po është rëndësishme, kanë qenë edhe ndërhyrjet në drejtim të rehabilitimit të infrastrukturës në lagjet që banohen nga ky komunitet. Jemi sot tek kopshti Rom dhe përballë është zona e njohur si gropa e Radanecit, e cila nga një vend grumbullimi mbeturinash, fal projektit bashkisë, është ndryuar në një hapësirë të gjelbër dhe së fundmi është ndërtuar edhe një kënd i vogël sportiv. Kemi patur gjithashtu projekte cilat synojnë të zgjidhin problematikat e strehimit të këtij komuniteti, ku projekti më i rëndësishëm i viteve të fundit ka qenë projekti përmirësimit kushteve strehimit për banorët e këtij komuniteti nëpërmjet investimit në banesat e familjeve të komunitetit Rom, dhe pastaj patjetër edhe projekte që kanë lidhje me mbështetjen e punësimit dhe vetëpunësimit të pjesëtarëve të këtij komuniteti, ku më e rëndësishmi ose ajo që do doja të veçoja është ndërtimi i tregut për tregtarët që vijnë nga familjet të këtij komuniteti. Kryebashkiaku i Korçës tha se ka ende shumë për të bërë në mbështetje të komunitetit Rom dhe bashkia ka vëmendjen dhe angazhimin e duhur për të vijuar punën çdo ditë për përmirësimin e jetesës së këtij komuniteti.